veshjeve tradicionale dhe gjithçka tjetër. Ndërkohë tash është kohë të kalojmë tek sporti. Sporti në Kanal 10 i mësu zakonisht me Loritën dhe Lorikun, ata të cilë përkujdesën gjatë tërë javës, së bashku me një ekip të gjerë të gazetarëve, me sjellë informacion në kohë reale. Lorik, mirë se ka ardhur sonte në Vera 10. Prej Bullgarisë. Rita, mirë se ka ardhur sonte në studion e Vera 10 këtu në Kanal 10. Faleminderit Eli edhe Blindi. Mirë se ju gjejmë këtë atmosferë kaq verore në emisionin Studio. Po, studio shumë mirë. Më mirë se ju vjen atë. Jo. Na nuk e tradhëm. Mos e vrana, mos e vrana. Jo. Studion ton të kam pianë. Edhe shtena njerëzish po keshën atë ju po nxehen ka fat. Ka debate, po ka edhe të qeshura. Marë për diskutime dhe temave që i zhjelen... Qa të qeshura nuk i pas në pofu. Bashkë në Sot në këtë pjesë të fundit të emisionit do diskutojmë për përballjen e skuadrave kosovare në Evropë, atje ku Lorikun më saktësisht ka qenë në Bullgari dhe ka ndjek nga ofër ndeshjen e Ballkanit. Lorik, si shkoi gjithçka? Ka qenë blend një udhtim ku kemi pritur që Ballkani të kthehet me fitore pas asaj fitores të arritur në Sadumin Fatlibukri këtu në Prishtinë ndaj ekipit bullgar Ludogorets. Ne e dim historinë dhe të kaluarën e ekipit bullgarit që ka qenë pjesëmarrës në grupet e Ligës së Kampionëve dhe ka zhvilluar më shumë se 50 ndeshje gjatë historisë së tij në Ligën e Kampionëve. Ballkani arriti ta befasojë në ndeshjen e parë këtu në Prishtinë duke mbështur 2-0 dhe me atë atmosferën e mirë, me ato pritjet që të arrije diçka më shumë se ajo që u arrit, ne u tuam për në Bullgari një ditë para ndeshjes. Aty u akomoduam në një hotel në Varna, i cili ishte larg rreth 1 orë gjys apo 250 kilometra nga stadiumi ku do të zhvillohej ndeshja. Atmosfera si ishte, Lorik, nëna ekipës, me Gjos, ti ke pasë kontakt afërt edhe me ekipën, keni shku me të njëjtin aeroplan edhe gjithçka tjetër. Po, kemi qenë në të njëjtin aeroplan, ka qenë charter i siguruar nga kryesia e Ballkanit, pasi që fluturim direkt prej Prishtinës në Varna nuk ka pasur, dhe kështu është detyruar që Ballkani të paguajë charter. Ato kemi qenë ne si gazetar, disa gazetar, rreth 4 gazetar, tifoz të ndryshëm të Ballkanit, kryesues të komunës së Suarekës, disa personazhe tjera publike që kanë qenë atje, si dhe futbollistë. Atmosfera gjatë gjithë kohës ka qenë mirë, mirë po në ndeshje gjithçka ndryshoi atje. Ndryshoi, po, atje e pamë edhe na, po. Pastaj me rezultat 4-0, një gjë që nuk është pritur realisht të ndodhë, mirë po, ja që përvoja dhe ajo forca që kishte Ludogorets u tregua në ndeshje. Para se të niste ndeshja, në fakt Ludogoretsi zyrtarizoi një transferim të një futbollisti nga Bundesliga me një shumë prej 3 milion euro. Derisa ne e dim që i gjithë buxheti i Ballkanit është 1 milion euro dhe kjo tregon pra dallimin në mes këtyre dy skuadrave. Megjithatë, Ballkani do të vazhdojë atë rrugën evropiane, tashmë do të marr pjesë në kualifikimet për në Ligën e Konferencës dhe të martën në Sadumin Fatlibukri do të ketë përballë skuadrën nga Ilonda Veliore FC Larna. Atu besohet që Ballkani të kalojë tutje dhe ta përsërit atë suksesin e arritur në vitin e kaluar ku bë pjesë e grupeve të Ligës së Konferencës dhe ku ne si televizion kishim rastin që ta transmetojmë ndeshjen historike ndaj Shkupit, e cila u zhvillua në Stadium Fatlibukri, dhe cilën e fitoi Ballkani duke arritur atë suksesin historik tash më tash. Tash është se që dhe në vetë televizioni gazetarëve ka qenë në Bullgari tash me Lorikun. Mirë po në studio tona ka qëndru gazetarja Lorita Ajeti, sonë të është në studio bashkë me ne. Lorita, qa ka tre prej sportit vendorë? Atëherë Eli, për gjithë adhuruesit e sportit, sot e kemi përgatitur veç një material të shkurt rreth informacioneve të sportit vendor, ku do të flasim pak për kualifikimet për ligën e konferencës. Duke fillu me Gjilanin dhe Dugagjinin, që dy klubet nga Kosova kanë qenë të kualifikuara dhe kanë marrë pjesë në fazën e parë kualifikuese për grupet e ligës u konferencës. Skuadra nga qyteti i Klinës, Dugagjini ka kryer punën e vetë me sukses duke eliminuar nga debutimin skuadrën nga Gjibraltarit nga FC Europa. Të drejtuar nga Arment Dalku, Dugagjini ka triumfuar në dy ndeshjet ndaj Europas, në ndeshjen e parë në Fatlibukri dhe Klinasit kanë shënuar një fitore me rezultat 2-1, ndërsa në sfidën e dytë po ashtu është arritur një fitore me rezultat 3-2.
Ndërkohë, Gëzim nuk ka pasur në kampin e Gjilanit Skifterat, pasi ata nuk kanë arritur që të kualifikohen për fazën tjetër, sepse si pengesë për ta ka dalur që skuadra nga Luksemburgu të i pengoj si që ka qenë skuadra Progres e Niederkorn. Gjithashtu me krye në trajnerin e ri, jeni kom dekoncentrat. Unë i kalzova që atmosfera më vera 10, nuk është vesh që... Kush mi pengon, mëre? Vazhdo informona, se më merë kese Gjilani pas ka hupa. Unë edhe ashtu jam intelektual, po... Ty i vjen nga Gjilani. Kështu që... Intelektual. Ndërsa me krye trajnerin e ri, dhe me thënë Klodian në Duro, Gjilani në takimin e par, ka barazuar me rezultat 2-2. Teksa në sfidën e dytë në Fadil Vokri në Prishtinë, ata kanë pasur një humbje me rezultat 2-0, ku Gjilani pjesën më të madhe të ndeshjes e ka luajtur me mungesën e një lojtari, me lojtarin Egzon Sinani, i cili që nga minuta e 14 është ndëshkuar me karton të kuq. Gjithashtu, gjatë historisë së saj, vjen keq për ty Blend, po Gjilani njihet që nuk ka pasur asnjëherë, nuk e ka kaluar fazën e parë të kualifikimeve. Mos u nidi keq. Me që jemi intelektualet. Se intelektualet, po. Gjilani është eliminuar që nga hera e parë nga Apoeli, ndërsa në herën e dytë në ligën e konferences, ku që bardë gjithashtu janë eliminuar nga Liepaja. Në ndeshjen e ardhshme, kualifikimet e ligës së konferencës, Dugagjini do ta zhvilloj kundër Rijekas në Kroaci me datën 27 korrik, ndërsa ndeshja kthyese do të jetë ajo ku do të zhvillohet me datën 3 gusht në Prishtinë. Nga ky rreth kualifikues, Dugagjini do t'i bashkohet edhe Drita, e cila përballë do të ketë gjigandin Viktoria Pëllxhan. Rita, falinderit për krejt të detoje që i sonde sonde. Që 10 minutat gjatë këti programacioni nuk ka pasë gjatë kësa jave, kërë që në Rita në mjaftoj mjaftushëm. Për gjonët që ka ndodhë gjatë të rjave. Që shpujec vera, Lerit, për te i sportit, si po shkën tash me angazhime me... Për pas fitnessit. Për pas fitnessit është një verë shumë e mirë, duke pas parasysh që jemi është vera e parë për mua që po e kaloj si gazetare në Kanal 10. Është një ambient shumë i mirë, jam rrethuar me gazetarë shumë të mirë, do e marr parasysh edhe me një moderatore si që është Eli. Allah Eli. Po. Të shëmë për direkt. Ti ma hunë. E na. Në vera vjetë edhe gjithë të tjere të Shëndriti, Blendi dhe Lëriku normal që është pjesë e... Sonde si që po e shenë e fyre e mështë me busqeshën se ditëve tjera, ne e se promu ko paket e prume, mirë po sonde është pak apetet e prume, po më dopet, sepse është Lërita jetë në studio me mu. Po nuk po di, a përshe krejt, a pja kalujem linjën Shëndritet, apo im bojmë hala që të ta di ati vetën e sentjetët e qka? Po, në momentin që e kemi të regjijat ma konfirmën që e kemi Shëndritin për pjesë, me qënë se jemi kesh me minutajët, po e pjesë edhe Lërik, kënë tash, Lërik prej Bulgarisë që shkallove për te angazhime që e ke pasë? Shteti mirë, pa të të mundësi me dalë, me shëtit? E përmenda ma herët, ne kemi qëndruar në Varna, është një qytet bregdetar kryesisht. E shqyrzuam atë ditën e parë për të qëndruar në plazh atje. Plazhat ishin të jetë fantastike, ishin shumë të mira, kushtet ishin shumë të mira dhe çmimet ishin më të ulta, ndoshta se në bregdetin shqiptar apo në Malzi. Kështu që do të kishte qenë mirë që verën me kalu në Bulgari, po për shkak të vizave një që e tilë neve nga pëmëncohet, për shkak se është shumë e vështirë të mirët një vizë bulgare, edhe pse po ka mënyrat të tira cilat po i gjenë qytetarët për të kaluar verën atje. Ka qenë me ndërtet një otemi mirë, qyteti mirë, njerëz të Blend dhe Eli nuk ishte atë shumë, ishin kryesisht të mëshuar dhe ne në bisedim me taksistët të cilën i kishim për nga dërguar në destinacion, ata të regonin që kishin migru për me punu në Bashkimin Evropian dhe në Azi. E shpresojmë që një gjë e tillë të mos ndodhë te ne që nga janari viti tash. Ne jemi në studion tonë, na tregonat e neve çka po ndodh në prapaskena gjatë kampionëve. Sa po shon do sekuenca të shkurtra që po janë kogja të nxehta. E veçun e edhe Lërita dina sa ndodh atë. Po edhe shikuzë këta për çfarë po rrim në aksion sonte. Do të na mirë mos në ditë ata. Jo, në studio po ka tensione për shkak të mos pajtimeve të ndryshme që po kanë mysafirët në zveti dhe unë e Lërita ka njerë po kemi të vështirë me menagju me majtë me menagju të botin pasi që po kemi një faruk të dhe
tepër. Kur të bëhet nervozë shumë e vështirë. Jo, nitën duhet të pyet çush njerëz çato momente, a janë ciklat. Zakonisht e kam pak probleme me kanë herë edhe me marr fjalën sepse dominojnë zhurmat edhe zonat po. E kështu që kur e shoh veten që s'po muj me kontrollu situatën, çka bëj në ato momente i shkruaj Lirikut në WhatsApp. Ja bëj pak një farë presioni, jo, vetëm them nalje, qetësoj, mundohem i qetësu diçysh që me kalunë një temë tjetër. Rita përndysh është peshk edhe shumë paqësore për këtë arsye nali qetësoj këtë. A qetësoj apo qetësoj unë? A pinon apo të nolion? Në vërtet që nga orda e Liritës emisioni kampionat është pasuru. Më me shumë ashtu për shkak që kemi pasur mungesë të një femre dhe Lirita nështëta fillimet e saj nuk i ka pas aqë të mira, si gjitho fillim tjetër që është në gjitho profesion. Mirë po pas disa jave që ka kapë ritmin dhe tani është duke shkuar në rrugë të mbarë dhe besoj që shumë shpejt dhe tjetë në atë nivellin e shumë prej moderatorve cilat i kemi ne në për emisionet tona. Lirita nuk është veç kukëll, pasi që shumë po komentojnë, po japin komentet të ndryshme. Lirita po ka nisë me për cilë sportin, ka shprej interesim edhe me orë në përndeshje të ndryshme sportive si në futbolin vendor, ashtu të ndodhe në përndeshje ndërkombëtare. Po, është dhe Kosovë. Po, është dhe Kosovë, kur gjenë e këni për cilë bashkë. Gjë që interesimi për i saj për sport nuk mungan dhe kjo vetëm duhet vazhde kështu dhe shumë shpejt besoj që... Shumë shpejt dhëtë më zavëndësoj mua. Shumë shpejt dhëtë të aliraj kampionë. Nuk kësha kështu urinë një vartu shumë, në alëpare. Kampionë e se jënë të të përcilë dhe drejtora. Po, e kështu nga zara. Jo, jo, po besoj që... Jo, është diçka që do këtë tash, po, tash. Dhe të shpejt një moshku dhe një femë. Pa dyshim se po. Ne jemi shumë plumë të qeshe sonë të pjesë dhe Lirikun e Liritën do t'i kemi pak më shpesh në studion e Vera 10 për ta për... Dhe që më nashme jo, se këna më shumë vete. Këmë shumë pak? Ani Lirit, se ti dhe të në të do që abon e Liritës... Ne i Liritën do t'a kemi edhe gjatë të muaj sërish, sepse sport për post kampionatve nuk do t'ketë 10 minuta. Kështë do t'jetë sërish me neve në studio për me ju informu shikues të ndërruar. Ndërkasht nga këtu është kohat kalojmë kret në sfiden e fundit, sepse Liritën edhe Lirikun nuk do t'i lëshojmë letë. Pa e pas sfiden e birpongut, imi mundu që mos mi largu fort prej sportit, një sport po pak me bira kruda të pesë. Atje është në orën tjetër të studios, është Shëndriti, cilit ja kalojmë fjallin, e më pas ndjekim këtë super loj. O, Blenda, u knaqët, bre, a që shpo kaloni? Mjaft me falendërime edhe me fjallë mira dje se dina që jeni fantastik edhe jena shumë krenar që kemi një staff jashtëzakonisht punëtor edhe jemi shumë kooperativ me njëri tjetrin. Po tash Lirik edhe Lirita keni me u sfidu me njëri tjetrin edhe me po asë si po ju shkojnë loja në beer pong. Hajdeni bashkë me mu edhe po kalojmë në tavolinën e beer pongut e cila është sponsorizuar nga Bira e PES. Birat krodo për ndryshe. Ku jeni ekipa? E kampionëve, hajdeni. Më duan ka jo ona, po? Po, Lirik, po. Okej, okay, më fërë shëptu nga në ritmë, po? Po. Okej, okay, po besoj i keni po edhe epizodat e kalumë, që funksionon loja e birë pongët, po, gjithësësi më duhet që t'ju tregoj. Për çdo gjuajtje të cilën e humbis në logaritit kër nuk kënë topi në gotë, unë do ju bëj një pyetje pak sa pikante, ashtu edhe aktu se për publikën. Lirita, dëgjuan e para. Pa dyshim. Hajde, Lirita. Okej. Okay. A e gati? Gati, jam për shumë. Qova se më pytjet shumë. E, Lirik. Pop. Nga tri gjuatja, po? Po, nga tre gjuatja. Okay. Por, Lirita. Okej. Okay. Cili prej gazetarëve në Kanal 10 të shkon nerva më shumë ti? Lirikun. Interionin, bëjë. Nuk i kisha thonë të ekipës tam, kampionat, se... prej ekipës tonë tash këtë do me dalë aqish. Shku di. Hajde prone e mërë tjetër, mas të shkëtëm kampionat. Po thëmë Liriku se nuk i me të hatre, mas se... As neve së nam e të hatre, këtë i shumë. Jo, së... Së përdu me ju lëndu. Jo. Hajde Liriku, letë vazhdo me gjuajtjen e dytë. Okej. Hajde Lirik. Jo. Sportistin që nuk do eftoje as njëherë të kampionat. Sportistin që nuk do të eftoj asë njëherë të Novak Djokovic. Një përgjigje shumë me vend, da? Okay. Profesionist, shumë përkallësosh. Hajde, Lirita, gjuajtjen e dytë. Opa! Për pak. Opa, për pak, Lirit. Shumë për pak.
Lorita njët si fashion girl, po ashtu, dhe dhjet që shumë komentet të cilat i merë e krahasojnë me Kendall Jenner. A është të vërtet që Lorita inspirohet nga Kendall Jenner? Kendall Jenner a Kylie. Që ato motra? Ska njivje, ato inspirohen e jos. Po menoj ato janë influencere, normal, po, edhe janë një fan trendmaker në vetës që krejt vajzat i për cilën, edhe unë mojme ku njona prej tyne, që normal ndikohem se qka veshën apo qfar trendi kanë cilë, se janë një farë revolucione në vetë. Po, edhe najna shumë plumë të që jena një Kylie ose Kendall në Kanadë. Wow, kjo kompliment. A të shqetsojnë kështo krahasimet? Jo, fare. Po menoj është... është diçka e mirë. Po. Hajde Lorek, gjuetjen e ditë. Wow. Mirë që s'pështove, se po m'vinë me t'a bo që t'vigje. Cilin nga trajneret e futbolit kosovar duhet të pensionohet para kohë? Ismet Munishi. Ismet Munishi. E dënaj pse e dhash këtë përzizje. Okej, okay. Pse përthu? A ka ndoj... Jo, s'ka diska, veç okay. Zgjidhje jam ja. A dhe zgjidhje po pësoj e kampionve. Maks. Kërka Hitchcock me më imponë. E që tash, me qënë se ma herët i dhatë fjallët një radia mes një një tjetrit, mu pëmë vyrë me ditë Lorit të regona një vetit të keqe. Të keqe më stamë, po që të pengon të shtatë të Loriku? Okej, një veti e kisi që më pengon të Loriku është që nuk thot kur jo, asë nuk ta prish qefen. Po, në realitet, kështu nuk e realizan që ato që unë e kërkoj. A një kryesoria, së po të ndekar që në fakt jo. Jem pritje gjithmonë. Po. Hajde, Lorik, gjujtjen e fundit. Ja. Dy gjujtje për japëm Lorikut, hajt. Okej. Okay. Yeah. Kërkahit, dhe më thonë, kërkahit. Lorik, e kishonësën, të regon një viti të keq, ose diçka që të pengon të Lorita. Bëhet shpejt nervoz. Bëhet shpejt nervoz. Unë e bëna shpejt nervoz. Që e veç u bo. Okej, Elia dhe Blendi, kjo ishte loja e Birpungut me Loritën edhe Lorikën. Unë shpresoj që kemi me ju pas tapet në sfida tjera të vera 10. Ke shumë knaci me u sfidu bashkë. Faleminderit shumë Shëndret. Ke shumë knaci me qenë pjesë e kësaj loje. Që shkallu me në emision api pëlqen? Po, shumë i mirë. Është okay. Një emision veror, një emision që definitivisht ka lënë një atmosferë ma ndryshë se të kampionat, normal. Aty do e të dilja. Pa ndërë shumë bëftisë, në Shëndërët, na besoj që do t'jemi edhe në të armën pjesë e misionit, pa që shumë se sporti nuk të ndalit, është në atësi, besoj që keni një smirë dhe shpesoj që kështu t'ju shkaj gjithë kjo edicioni këtë emision në verë. Pa ndërë shumë Lorek edhe Lorita, unë juroj shumë suksese në sezonën arshme të kampionave, pa dyshim në Kanal 10. Eli Blendi, linja për juve.